I think there are two primary ways in which we can observe this. The first is what's happening in Serbia domestically, which is that we are seeing a sharp deterioration in the all. Mendoj se ka dy mënyra kryesore në të cilat mund ta vëzhgojmë këtë. E para është ajo që po ndodh në Serbi brenda vendit, pra po shohim një përkeisim të mpret të standardeve tashmë shumë të dobta demokratike në atë vend nën Aleksandar Vucic. Zgjedhjet më të fundit në Serbi kanë qenë disa nga zgjedhjet dukshëm më mashtruese që kemi parë që nga kthimi në pushtet i bllokut të djath nacionalist serb në vitin 2012. Në vitin 2012, më fal. Më pas në llojin e nivelit të politikës rajonale kemi parë që Serbia ka një qëndrim shumë agresiv dhe militant para së gjithash padyshim ndaj Kosovës. I pam ngjarjet në Banjsk në fund të vitit 2023, por edhe gjithnjë më shumë në Bosnjë dhe Maltëzi, dhe kur liderët serb sot flasin për serbski zvet ose bota serbe. Kjo është padyshim e modeluar në retorikën për një Serbi më të madhe nga vitet 99 dhe nga periudha e luftrave jugoslave.